Greqia nuk kërkon të ndalet nga kërkesa për lirimin Alfred Bellerit, kryebashkiaku të zgjedhur për Imarën, zgjedhjet e 14 majit. Ende pa dëgjuar fjalën e drejtësisë shqiptare, zyrtarët e lartë grek kanë kërkuar që ai qirohet nga burgu dhe të marrë detyrën që i ka dhënë sovrani në votime. Kërcënimet për Shqipërinë kanë arritur deri tek firma e tyre për të bërë vendin tonë pjesë të Bashkimit Evropian. Nga Këshilli i Evropës, ministri i jashtëm grek Niko Dendjas tha se do ta ngrejë si çështje diskutimi ndalimin e Bellerit dhe mbajtjen e tij në paraburgim. Një kritik në Këshillin e Evropës dhe një pafajësi e mundshme e Bellerit mund të ulte Shqipërisë shumë pikë në rrugën e antarësimit në Union. Zyrtarët grek këtë herë kanë si mundësi në dorë dhe duket se fjala në mesët të ndërkombëtarëve të kontinentit nuk do ta kursejnë. Sot do të diskutojmë me kolegët në Këshill për çështjen e Ballkanit Perëndimor, kështu do të kemi mundësinë të ngrejmë më qartë çështjen e ndalimit të kryetarit të zgjedhur të Bashkisë së Imarës Fredi Belleri. Gjithashtu do të takohem me homologun tim shqiptar. Mendoj se do të jetë një bisedë shumë interesante, tha Niko Dendjas.